Sokol Kota është një nga banorët e lagjës Ajasëm të qytetit të Shkodrës, shtëpia e cilit prej dy ditësh është përmbytur si shkak i situatës së krijuar në qarkun Shkodër. 44-vjeçari tregon se dëmet e krijuara kanë qenë të mëdha. Për dy ditëve, të po atë fjatë e 4 centimshi. Gjithë shpia e përmet, në ka gjithë pa prejt me fjatë pa omenu, u kur ka hi mërën, që me qurë para ma parë, gjithë sa kanë marru. Me fjatë i 10 orë këna kanë totalisht të mëllur. Të fjetë në kamë si baktia, dhe nuk ishte gjumë, ishte të mërëseve të pështete për murë. Që gjithë më shësohet. Në letë pa letë, mund kënë gajtë para ditës, si ka hi fillu për të hi u i mërën. Në qasë që zdi të njëri që me qupë po a dhe dzerri fmitë, a dhe dzerri nëni, se kam gjithë plak, a dhe që teshat, me fjarë e pa mujtër, mërëna 20 minuta ka kanë mërën shpi. Ndame, ndame i pa falë, me fjarë, në bëhet fjarë, pa mujtër, dy vjetë punë për ta rritër, ku kina kanë, me fjarë, dy fjarë, 3 ditë për parat. Orë ndinë shtërë për hake, frej ferë, lavatrice, pomba, si pi mujë, shumë gjëra tjera, Hala është dhije gjami, fra që fërdami të mobilirit, të dyrë, të shpise. Një bajë fjallë një sot një derë, shka 150.000 lekë, derë lomet, po bim fjallë. Më gjenet të këmbaro gjitha. Tani më rapa një në përgatit për shalë dhe në zotës vjen edhe herë, se gjitha kanë maru, por shalë pështa ka pështurit dhe qa. 24-vjeçari të regon se edhe në vitin 2010 janë përmbytur, por këtë vit gjithë shka ndolli shumë shpejt. Ka pas e përmbyt 2010 e 2011 me fjallë, po jo ka kanë adin, e diqa se ke këtële ka dalë, ka kena pas ku të livizim, pa vashri se na kena lokajit për shama për 10 centime, pa të ardhë 1 meter me fjallë, ke përësish. Hala se kena marë 2010 vetin, ja erdi dhe tjetëri. Friga normal, shteti e kondor, shteti e mund të mësin, mund të napshtojnë, mund të sudi jo. Gjëdi të sësot me ujë në lagjën Ajasëm është tërhequr dhe nuk ka shtëpi të cilat janë në prezencën e ti, por pavarësisht kësaj dëmet e shkaktuar tek shtëpitë e banorëve janë të mëlla.